Po më shkas nga ky komenti në postimin që kishte bërë Arlindi sot mbi rrëshqitjen e masivit shkëmbor në rrugën Qukus-Qafë-Ploç për të sqaruar disa gjëra edhe nga pikpamja teknike. Katastrofat natyrore ndodhin kudo në botë, edhe në vendet më të zhvilluara. Por ama a jemi ne si shtet duke ndërmarrë të gjitha masat e nevojshme për një ekonomi si e jona për t'i parandaluar këto ngjarje? Përgjigjja është sigurisht që jo, dhe po jap disa argumente për këtë. Argumenti i parë është fakti se në Shqipëri nuk zbatohen kushtet e projektimit teknik që përdor mbar Evropa. Edhe pse ne kemi nënshkruar marrëveshjen e stabilizim asocimit që në 1 prill të vitit 2009, marrëveshje e cila në nenin 75 të saj përcakton qartë nevojën për standardizimin e kushteve teknike si një kriter të domosdoshëm për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ndërkohë në Shqipëri, legjislacioni njeh ende kushtet teknike të viteve 70. Duhet ndaj këtu një eksperiencë personale ku rreth 7-8 muaj më parë u thira në gjykatë si ekspert për një ngjarje të ngjashme me rrëshqitjen e masivit shkëmbor që kishte ndodhur sot, veçse në atë rast me pasojë vdekjen e 3 punëtorëve. Pyetjes kryesore, a mund të ishte parandaluar ose a mund të ishte shmangur aksidenti? Ju përgjigja që sigurisht që po, nëse do të ishin aplikuar metoda dhe studime bashkohore, të cilat sigurisht sa i përket legjislacionit shqiptar nuk parashikohen sepse është i vjetruar pamas. Janë studime dhe metodika të cilat sigurisht që rrisin koston e projektit, por në fund të ditës shpëtojnë jetën e njerëzve. Argumenti i dytë, dhe ndoshta më i rëndësishmi, është fakti se në Shqipëri parat për veprat inxhinierike vidhen. Këtë dëshmojnë fare mirë edhe hetimet e fundit. Prandaj s'ka para për studime. Prandaj unë fola edhe për rrezikshmërinë potenciale të tunelit Llogaras për shkak të mesazheve që kishin dalë mes drejtorit të Belinda Ballukut dhe supervizorit të projektit për mungesën e armimit siç duhej të tunelit. Megjithatë, edhe në atë rast doli dikush që komentoi se isha duke sharë një vepër madhore te Edi Ramës, ashtu si edhe në këtë rastin ton ku doli tjetri dhe tha që a do t'i ktheni malet në fusha kur ta merrni ju pushtetin. Sidoqoftë, deri në aksidentin e ardhshëm, shpresojmë pa pasoja në jetë njerëzish.